Sipas gazetës The Time, kryeministri Albin Kurti ka shprehur gatishmërinë për të ndihmuar Britaninë në zbatimin e politikave të saj për menaxhimin e emigracionit të paligjshëm. Ai ka konfirmuar se janë zhvilluar bisedime me zyrtarët britanikë lidhur me mundësinë e ngritjes së qendrave për azilkërkuesit e refuzuar, duke shtuar që synimi të gjendet në një mënyrë ligjore dhe funksionale për zbatimin e këtij procesi. Ne duam të ndihmojmë Mbretërinë e Bashkuar, kjo është detyra jonë miqësore dhe politike. Pavarësisht kapaciteteve të kufizuara, ne jemi të gatshëm të kontribuojmë. Ka komunikim të rregullt mes ekipeve tona shtetërore dhe përfaqësuesve britanikë për të bërë këtë bashkëpunim të funksionojë në mënyrë të ndërsjelltë e të dobishme, është shprehur Kurti. Planet e përfolura parashikojnë që personat, kërkesat për azil të të cilëve i janë refuzuar në Britani, të transferohen në qendra paraburgimi jashtë kufijve të vendit, pasi të kenë përfunduar të gjithë procedurën e apelimit. Megjithatë, mediat britanike theksojnë se për momentin ende nuk ka një kërkesë formale, ndërsa Londra vijon të eksplorojë opsione për zbatimin e skemës. Komentet e Kurtit erdhën në prag të samitit të liderëve të Ballkanit Perëndimor, se po zhvillohet në Londër nën drejtimin e kryeministrit Keir Starmer. Burimi diplomatik vlerësoi se ofertat e Kosovës për të ndihmuar Britaninë në çështjen e emigracionit mund të jetë bërë në kombin e një mbështetjeje më të fortë britanike për sigurinë e Kosovës, në veçanti përballë kërcënimeve që vijnë nga Serbia dhe ndikimi rus në rajon.